Tani do të ftojmë një prej aktivistëve kosovar, i cili në periudha të ndryshme ka luajtur rol të rëndësishëm në aktivitete të ndryshme kombëtare. Në emër të gjithë aktivistëve do të vjen për të na përshëndetur zotri Ismet Sulejmani. Kosova, Maqedonia dhe viset të tjera shqiptare. Zonja dhe zotrin, të ndërruar pranishëm. Para 24 viteve, në muaj qërshor dhe shtator të vitit 1991, me shoket e bashkëmbëtarët tani herojnë të kombit të pavdekshmit Gjavit Aziri, Ahmet Haxhiu, Arif Seferi, duke shkuar në Shqipëri, atëherë ishin legal, kemi kaluar në për këtë qytet të mel të kulturës barë shqiptare, në misionës zyrtarë luftarak, e shtirimtarë televizijës popullore për Republikën e Kosovës, kurse sot jam shumë nderuar që me është dhe në rasti e nderimi historik që të mbaj një fjalë rasti këtu në manastirë në djepin e lindjes së alfabetit të gjuhës shqipe. Kanë kaluar vite e të të kalojnë edhe shekuj e mi vjeqar, por historia për të shmonë se populli shqiptar dhe gjua jonë, Shqipe janë e të djenë pavdekshme për gjithmonë. Nga historia sakt nuk mbajnë nën, se kur kemi filluar të flasim Shqip, por ashtu si kur e dim tani të gjithë, vetëm pas vendimit në shtëpin historike të këtij qyteti për shqiptarët, kemi filluar të shkruar në Shqipë. Motra dhe vlezër, pa Bosnë, pra pakri të shkronja të këti emri të madhë e të lavdishëm, por edhe pa shumë emra të shokve e të veprimtarve të tjerë, televizijës politike, ilegale, dhe patriotike, e të luftës titanike të ushtrisë shqiptare të tjerë, nuk dhe ishte mund që në këtë kohë të ndërojë këtu në djepin e lindjes e të tembullit të shkronjave të alfabetit të gjuhës shqipe. Shumë stoicizëm e heroizëm e shëndruar, por edhe shumë është luftuar për të shkruar me shkronjat e këti alfabeti, që për fatin tonë të madhë doli nga ky vend i shtrejt e ishte për ne shqiptarë. Pra, këtë shkronja të këti emri janë gullë nderi, në bollin e nderit, të ngjarjeve të mëdha e lartie të popullit shqiptar e të kongresit historik të shkronjave shqipe. Të nderuar pranishtë, personazhet, patriotë, adetarë, burrat e mëdhenj, të kombit, ata që i hodhën këtu të mele të shkronjave shqipe, i Gjergj Pishna, Dremjer, Luiz Grakuqi, Ilmos, Bajotopu, Leal Garmen, Shahin Kolloj, e shumë, të tjerë, ishin janë e do të mbetën figura legendare historike të dashura e të admiruara për gjithmonë të populli e shkenca ajo shqiptare, por edhe të ajo për parimtare botërore. Në atë kohë të turbullta të ardheu tonë, të saktimi për alfabetin latin, ndërkohë kur ardheu vazhdon të rrëkonte në thundrën e kushtuesve barbarë turqë, ishte jo vetëm për saktim patriotik e afetar, por fitore historike. Rështimi pro-europian e pro-botës e civilizuar e demokratika atëherë në thënë të ndjeni të rënarë e të lumë të sot dhe të mburemi për gjithmonë. Alfabeti ynë dëshmonë se të pare ka e dinin se vendi ynë ishte europian, prandaj për caktimin atë kohë, për alfabetin Shqipë
me shkronjën e tine, ishte vendim vendimtar për mes të cilit u dëshmua se jemi pjesë përparimtare e botës demokratike euroatlantike. Kjo ngjarje që padyshim se është kryevlerë na bëri të ecim me hapat e parë drejt një drite që na shturi në komunikimin tonë edhe me anën të rjetrave shqipe. Jetë të gjatë popullit shqiptar dhe shkronjave të alfabetit të gjuhës shqipe që lindën këtu në monastirit. Në rritorin e muzeut të dvi e të marë të emër të shtrejtë dhe shejtë për shqiptarët, që është të dëllimi të një vetë në rritorin e shqiptarë të në të rritorin të uaj të shërë për të një të tërë në rritë. Përshëndesim dhe falenderojmë Zotin Ismet Sulejmani dhe gjithashtu drejtorin e muzeut të alfabetit Zotin Bojer Arslanin.